Do të lexojmë edhe një lajm të fundit që ka të bëjë me gjykatën e lartë e cila ka rrëzuar rekursin mbi kryebashkiakun tashmë të shkarkuar të Tiranës, zotin Erion Veliaj, por shkarkimi sigurisht do të kalojë edhe peripecitë e veta në kontekstin ligjor. Fillimisht gjykata e lartë ka miratuar vendimin e apelit posaçëm duke lënë në fuqi vendimin për masën e sigurisë arrest me burg për Veliajin. Kujtojmë që ky i fundit ka kërkuar disa herë që të ketë si thua zbutje të masës së sigurisë, por gjithashtu edhe mundësinë për të folur në mbledhjen e Këshillit Bashkiak që u përfundua me votimin pro shkarkimit të tij, normalisht pas një udhëzimi të kryetarit të Partisë Socialiste, zotit Edi Rama, që është njëkohësisht gjithashtu dhe kryeministër, por Veliaj ka reaguar sërish për rastin e ankimimit në gjykatë kushtetuese. Sipas Veliajt, dekreti prezidencial është anti-kushtetues, pasi sipas tij mandati i kryetarit të Bashkisë nuk është një mandat personal, por shprehje e sovranitetit të qytetarëve të Tiranës. Në këto kushte, Veliaj kërkon nga gjykata kushtetuese mbrojtjen e menjëhershme të demokracisë përfaqësuese. Sipas tij është ky një koment i shkurtër dhe për të parë me disa nota të zbehta politike që tregojnë se Veliaj nuk ka ndërmend të heqë dorë deri në fund për aq sa lejon të paktën ligji dhe kushtetuta që të kërkojë të drejtën e pretenduar. Sipas tij është ky zhvillimi më i fundit dhe mbetet realisht me interes për të parë se çfarë do të vendosin dhe organet kompetente. Ajo që është e sigurt të paktën deri në momentin që flasim, ka një dekret nga presidenti Begaj, shoqëruar edhe me arsyetimin ligjor të palës juridike të presidencës se përse Begaj vendosi që të caktonte 9 nëntorin si datën e zgjedhjeve të pjesshme për 6 bashki. Mirë, kemi mbritur në fund të programit. Unë ju falenderoj shumë që na ndoqët. Bashkë do të ritakohemi nesër, si gjithnjë në orën 13. Deri atëherë mund të vazhdoni të qëndroni në Top News për lajmet dhe zhvillimet e fundit. Bashkë, mirupafshim.